Shqipëria nuk ka kohë për të humbur, tha sot Taulanti. Qarta se ka dashur thotë Edi Rama, nuk ka kohë për të humbur, sepse po tjetë për Shqipërinë dhe për shqiptarët, ende mjekët e spitaleve publike nuk ka marrë pagat e dhjetorit. Fjalën kuvend janë dhe një mundësi e mirë për të identifikuar gënjeshtrat, të pavërtetat, edhe pse paktën vetëm po të dëgjoje dy folësit e fundit, kupton qartë që me çfarë opozite kemi të bëjmë. I pari, një djalë i ri nga një forcë e re politike, mori fjalën këtu dhe tha: mjekët në spitalet publike nuk kanë marrë pagat e dhjetorit. Bëra një verifikim dhe më rezulton që i gjithë fondi pagave në thesarin e shtetit për pagat e muajit dhjetor është i ezaruar 100%. Pra nuk ekziston një që nuk ka marrë pagat. Me qënë se Taulant Balla më quajti gënjeshtar në lidhje me pagat e dhjetorit të mjekëve, doja t'i tregoj pikërisht deklaratën e shoqatës infermierëve të Shqipërisë para 4 orësh në një kanal televiziv shumë pranë qeverisë, e cila përcakton faktin që, po ua lexoj, e turpshme thot, punonjësit edhe kursmarin hakun heshtin nga presionet. Tani fakti që heshtin nga presionet ndoshta e trimëron zotin Taulant për të thënë që duhet të hani edhe kur e keni lugën bosh. Megjithatë, është realisht e turpshme që su paguani pagat mjekëve. Faleminderit.